Sponsoren. Difícil.
Що ти тут? Як запечатали рекресори? Момент тим ветром і дричом і біро чунить на старанту пар. Ось ще море пізне. Магресив, махтив, мой мир. Dum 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 dum.
E mai të sahtë tani nga quni. Këpërime të sahtë të pira quni tani që përkrajnë nga publiku. Edhe një majtë fenomenali nga Piro Quri që e zbrap shpa që mua remin. Nga ruaj të që zunë dhe nërgjini ti për të ranë të fundi Piro Quri. Piro. Po të në tërë që ta shpar të lejtë dalë nga dalë kështë një mua remin. Nga e tjetër goditje fenomenali nga Quri. Kombinimet më të mira tani nga Quni janë të rëndë të tre. Dhe më të shpeshta, tjetër e majtë e sajtë, po ka probleme që t'i ndalë do ditët e majtë a mua rremi. Mosë me që duaj që mbrojt nga gardi i Piro Quni, po i ndalë të gjitha nga ditët e këndërshtare. Nëse vardo, me lirë të këtirë, Quni edhe mund t'a fitoj këtë meqë. Jo, po duhet jeti kujdeshëm në këtë dhja. O fyrës qaj dukë nërë. E ka gjurë dhe në qëtë. Që ty e është të rarit në tush. O. Hej, qëre. Ty, që është të fyrës e ka kamë. Dhe ishë. Ja ku drejtë se është këtë ishë. Po është me që shë i dhe me? Me, që apë që shtu, të në vrejtë. Vërdo lufta në raundin e tre të meqit të fundit këti turneo të boksit pavarësia. Që që gëmeq, për shumë bërë është... Vërdo lufta në 17 shkurdit, ditës të pavarësisë të shtetit tonë. A i të vetë që më që më të shka. Qasët e fundit të këti raundin e tre. Majtë precize nga Piro Quni. Me të kim këtë dhejnë. Këpërinë të ljodët tani, edhe një dhe të qefë e buksja. Ja, u këllu këllu. Ja, që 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 që, ja pjashti, pjashtuj, në që së u këllu. Vidë në gjohë, në të ishka, gjohë, në së bëjtë. Me një goditje të djaftë të përfundon në... Randin e tre dhe të fundet Piro Quni, punë e vështirë për gjyqtarët që të vendosin se... Kush është fitues, ta shojnë... Që, që të pja qitin kur pimë shumë? Qasteve kryesore... Presim edhe vendimin e gjyqtarëve. Hajde fys! Oso të uaj pre. Kush po kesh? O!